Keni kënduar, në çfarë momentesh? Akorde quheshin ato atëherë. Akordet e Kosovës, akordet e famshme. Po, akorde. Në profilin tuaj, ne dëgjuam plot gjëra. Një poliperformues, sportist, vrapues në 1500 metra, parashutist. I pari në Kosovë, kom qenë 1500 metra. Kampion në Kosovë. Kampion në Kosovë. Mban mend vitin? Jo, për S'e mban mend vitin. Jo, kom kcy 5 herë prej aeroplanit. Pa, si parashutist. Si parashutist. Po veç... Veç me tregu, naim kur kom kcy ishte, nuk është si këty aeroplani që po i shofin tash, që dalin ka 30, me fu, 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 jo, ai dy, ai i bujqësisë, ai i lecit, qasi po? aeroplani. Veç ti je piloti je mrena. Dush mu çu me dalën krah, Kur të thot ai kce, kce, se në dalsh përpara e pret venin ku me të lshu, edhe simas frymës. E thot, tha dil, unë e dul, shumë shpejt kom dal. Kce, çfarë kcymi ka pa ati se është qështu, piloti me aeroplan ti je përpara, një parashut rezerve e ki këtu, tjetra mrapa. Tha, qite dorën Parashut rezerve, e qita dorën parashut rezerve. Kur më ka kthy, thonë kce, mu m'u pre filmi mo. Çka u bo manej s'e di. Veç kur ma, kur u qel, a di... A di që sho, për inercionit, kur qelet, për tjetë shku si plumi, kur qelet ajo, vup, mu se çadra, Kuku thash ma ngjiti për kre, ky po thot hajde kce. Çka u bo, çka u bo, çka u bo. Kjo dhunti me qujtë e poliglotizmit, që flisni shumë gjuhë, është dhunti apo dëshirë e pafund e juaja që të mësoni gjuhë të tjera? Jo, dëshirë, jo. Mu kanë imponu naim. Qysh e shka të kun kur që mu me mësu në gjuhë. S'il vous plaît, monsieur, parlez-vous français? Mais oui! Mais si tu ne vas pas côte à côte avec ceux qui tombent pour la liberté, cela ne sert à rien demain. Compris? Po Që do të thotë? Që do të thotë, në qoftë se nuk ki shku krah për krah me ato që ka ra për liri, s'ki çka me kallzu për të nesërmën, hiç kurgjo. Sa e bukur kjo. Sa e bukur. Tu i shetit në male kodër, tu i prekule gjithë me not, me një kofsh ma bukur Shkodër, ty të gjitha lule bor. Je vogël por e plot, Ty të kërkoj unë tash sa mot, tash sa mot unë ty të kërkoj, si me ty jetë ta çoj. Eja, eja, lule bor, se me ty do t'thur kuror. Eja, eja, lule bor. Se me ty do t'thur kuror. Shumë e shumë këngëtar ju kanë pas frikë, ndër ta dhe unë, që të këndojnë para jush se jeni shumë i njohur për të dëgjuarit e saktë të stonaturave, të, po, po, po. të kënduarit jo korrekt. Po i familjes Mula, ata të gjithë janë qasi. Nëna eme është Mula. Zyra Mula është solistja e parë e Radio Prishtinës. Ju jeni me pedigre në këtë drejtim, për shkak se, domethënë, nëna juaj është solistja e parë e Radio Prishtinës në ato vite, edhe njëkohësisht është familje apo motër e Avni Mulës edhe familjes së gjerë e artistëve të mëdhenj të këngës shqiptare. Tash është Inva e cila na po po. Tash është Inva, tezja juaj. Tezja Invi bjen, me thënë. Tezës di, çka i bjen fëllë vetë pare. Pas këtyre momenteve të bukura, uh, Mixha Ramë, do të po. kalojmë në një moment, unë kam pregadit këtu 10 pyetje, i quajmë pyetje rrufe, të rrufeshme, dhe dua përgjigje të rrufeshme edhe nga ju. Gëzimi juaj më i madh. E pres. Radhiti sipas rëndësisë për jetën tuaj. Humori, Moderimi, kënga. Kënga. Kënga e para, humori, moderimi pastaj. Qa, qa ditë që s'ki kesh edhe s'ki nuk, nuk e rnu, ne. Kënga juaj më e dashur. Buzë liqenit. Si bën? Buzë liqenit rri, prespën e shikoj, sa më lëndoj. Ti e di që kur të kërkoj, sa i marrë që bëhesh kot. Ajo të gënjeu, kur s'të kthehet dot. A, filmi juaj më i dashur? Du filma gjithë ditën rritu këqyrë filma veç mu ma, ma kujtove një gjo me, me, me film Na çojshin neve domit në Prizren. Si fëmijë? Si fëmijë, ka 30 me ne u mëna në kinema. I shku një Tash polic, po milic ju thojshim atëherë. I shku në vend atje, në vend në parë, karrikë të parë, na këne i gjithë. Një farë lufte Gjerman Partizan, qashtu ka qenë përpara. Kërsh u bënë Gjerman të Partizan, Fitun Partizan, si gjithmonë, u dëshke me fitu atëherë. Gjithë filmat. Një Gjerman, sun pe zojnë, kur që shumë shefke në për do magaze, në për do bi, i bishin do kanta poshtë, terë, më shefke. Këqyr, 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 ai milici, polici që i shu në rendin e parë, ata halakat, halakat, tu tha, në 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 të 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 me, me, për një, për një. Çfarë mendoni për politikën? Lidhur me politikën e i dashni, na jem na kemi hinë thes, po flenë dy vetë me një dhomë të ftoftë. Ha? Po. A çfarë, po s'pe shohin njëni tjetrin. Kiamet. Kë, një pënin ato të kroat poshtë. Pak ma larg, ha? Kërr, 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 ku do s'bra hiq, kërr, kërr. O, shoq, hiq, kërr. O, dashami. Ku thiri, ajo. Atër, kërkush thiri. Tha, Shka ki shtrut, bre? Tha thes. Shka ki nër kry thes. Me shka e mlu? Me thes. Ama për njëni se mërdhina, thot, o, jam hi thes, thot. E bukur. Sa jeni i sinqert, mixha Ramë? Jam i sinqert deri në primitivizëm. Në Gjilan ju ka sjell problem një shishe në vitet e shkuara nëpër koncerte. Që shkum Gjilan koncert, a? Ivzi Krasniqi e udhëhiqte programin. Dole, unë hypa në binë, aplauz, më si për me gjëndra, ma, va, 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 va. Ivzi atje, mixha Ramë, shka po lyp? Thash, a di çka Ivzi, këtu në Gjilan hiç s'e din ka të hinë. Kë do përqafoje me dëshirë sonte. Ty, vallaj. Ty që më rritëm të më të. Po ti më dhe jetë, ti më unë e këtu. Shumë e shumë këngëtar ju kanë pas frikë, ndër ta dhe unë, që të këndojnë para jush se jeni shumë i njohur për të dëgjuarit e saktë të stonaturave, të, po, po, po. të kënduarit jo korrekt. Po i familjes Mula, ata të gjithë janë qasi, nëna eme është Mula, Zyra Mula është solistja e parë e Radio Prishtinës. Ju jeni me pedigre në këtë drejtim, për shkak se, domethënë, nëna juaj është solistja e parë e Radio Prishtinës në ato vite, edhe njëkohësisht është familje apo motër e Avni Mulës edhe familjes së gjerë e artistëve të mëdhenj të këngës po, shqiptare. Tash është Inva e cila na po po. Tash është Inva, tezja juaj. Tezja Invi bjen, me thënë. Tezës, di çka i bjen felle vetë pare. Pas këtyre momenteve të bukura, uh, mixha Ramë, do të po. kalojmë në një moment, unë kam pregadit këtu 10 pyetje, i quajmë pyetje rrufe, të rrufeshme dhe dua përgjigje të rrufeshme edhe nga ju. Gëzimi juaj më i madh. E pres. Radhiti sipas rëndësisë për jetën tuaj. Humori, moderimi, kënga. Kënga. Kënga e para, humori, moderimi pastaj. Ça, ça ditë që s'ki kesh edhe s'kish nuk, nuk kernu. Ne. Kënga juaj më e dashur. Buzë liqenit. Si bën? Buzë liqenit rri, pres për në shikoj, sa më lëndoj. Ti e di që kur të kërkoj, sa i marrë që bëhesh kot, ajo të gënjeu, kur s'të kthehet dot. A, filmi juaj më i dashur? Du filma gjithë ditën rri tu këqyrë filma veç mu ma, ma kujtove një gjo me, me, me film Na çojshin neve domit në Prizren. Si fëmi? Si fëmi, ka 30 mine u mëna në kinema. I shku një, tash polic po milic ju thojshim atëherë. I shku në vend atje, në vend e parë, në karrikë të parë, na këne i gjithë. Një farë lufte Gjerman Partizan, qashtu ka qenë përpara. Kërsh u bënë Gjerman të Partizan, Fitun Partizan, si gjithmonë, u dëshke me fitu atëherë. Gjithë filmat. Një Gjerman sun pe zojnë, kur që shumë shefke nëpër do magaze, nëpër do bi, i bishin do kanta poshtë, ta, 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 terë, më shef, këqyr, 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 ai milici, polici që i shu në rendin e parë, ata halakat, halakat, tu tha, në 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 Demek, ne, për një, për një. Çfarë mendoni për politikën? Lidhur me politikën e i dashni Naim, na kemi hinë thes, po flenë dy vetë me një dhomë të ftoftë. Ha? Po. A çfarë, po s'pe shohin njëni tjetrin? Kiamet. Kë, Një pënin ato ty krrat poshtë. Pak ma larg, ha? Krrr, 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 ku do zbra hiq, krrr, krrr. O, shoq, hiq, krrr. O, dashami, ku thiri, ajo. Atëherë, kërkush thiri. Tha, shka ki shtrut, bre? Tha, thes. Shka ki nën kry thes. Me shka e mlu, me thes. Ama për njëni se mërdhina, thot, o, jam hi thes, thot. E bukur.